Eksperti për Ballkanin dhe bashkëpunëtori i lartë i Këshillit për Politikat Demokratike në Berlin, Boda Weber, ka thënë se liberalizimi i vizave për Kosovën është dashur të zbatohet shumë kohë më parë, dhe vonesa sipas tij ka dëmtuar thellësisht kredibilitetin e Bashkimit Evropian në Kosovë. Nuk kishte lidhje fare me Kosovën për plotësimin e kushteve. Kosova ishte vetëm dëm kolateral i lëvizjeve të djathta në gjeopolitikë, dhe kjo vonesë me të vërtetë dëmtoi besueshmërinë e Bashkimit Evropian, karshi qytetarve dhe qeverisë në Prishtinë, theksoi Weber. Kur bëhet fjalë për serbët në Kosovë që kanë pasaporta serbe, ai tregoi se kjo temë ka ngjallur shumë polemika dhe potencoi se kjo është një temë e komplikuar.